Me nisën e kampionatit europian janë ngritur fan zonë në shisë Skënderbej dhe në stadiume Selmas Termasi, ku të gjithë sportdashësit do të kenë mundësi të shikojnë ndeshjet që do zhvillohen përgjatë këtij kampionati. Piktakimi i tifozëve nuk është vetëm sheshi kryesor i Tiranës, por festa ambizotëron në çdo bar e në çdo shtëpi të shqiptarëve. Kampionati është shumë i bukur dhe ne do fitojmë se s'vend. Do futemi, do marrim pikë pa diskutim fare. Si të organizoni me familje, me shoqëri, ku të ta shikon? O, unë jam emigrant në Amerikë, edhe po kënaqem këtu në vendin tim, se s'ka si vendi jon, por gjithsesi kam kënaqësi të madhe, Shqipëria është vendi im. Ku të ta shikone, në shtëpi apo në për lokal? O, mi më edhe këtu edhe në lokal. Me kratësi dhe themi që do kemi një rezultat mirë. A ma që të të ndjekin? Si të organizoni me familje, me miqtë, ku të shikone? Zakonisht në shikoni shtëpi, me familje. Shpresojmë të fitoj Shqipëria. Ku do ndiqni në për lokal? Jo, në shtëpi. Jo, unë faktikisht sportin kam qejf ta shikoj në qetësi time. Për kë bën ti? Për Shqipërinë. Do ta ndiqni në për lokale? Në për lokale, po. Në për. Si të organizojnë? Me miqt. Me miqt do ta ndjek, po. Nga ana tjetër, restorantet, bare dhe lokalet përpushtatet me atmosferën gjallëruese. Ambientet e bizneseve private në çdo cep janë të dekoruar me flamuj për të mirëpritur tifozët e zjarrt. E ndërkaq muajin e futbollit evropian e shikojnë edhe si një mundësi për të maksimizuar fitimet. 90 minutësh plot me emocione dhe adrenalinë që do të na dhurojnë gjatë ndeshjes. Tifozët nuk mund ta mendojnë pa një birr apo diçka shoqëruese. Mbajtja e këtij kampionati përkthehet në përfitime ekonomike për këto subjekte.